Mazhuranca dhe opozita bien dakord të rishikojnë planin e veprimit për plotësimin e 12 rekomandimeve për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Agenda e ndryshuar do të përfshijë veprime në afate të paracaktuara kohore. Drafti i përbashkët do t'i dërgohet Brukselit zyrtar në fund të shkurtit të ardhshëm. Kam ardhur duke ju ofruar të zgjidhni metodën se si doni të rishikojmë planin e veprimit prej 12 pikash. Doni që ta rishikoj ministria dhe t'ju sjell listën e prioriteteve që janë zbatuar dhe të masave që janë zbatuar. Doni ta rishikojmë të dy bashkë në grupe të përbashkëta pune. Doni të thrisni të gjithë përgjegjësit e institucioneve të linjës të bëjmë një kalendar të përbashkët dhe të na raportojnë komision. Do të na duhet që të kemi një rishikim të këtij plani dhe një metodologji se si ky plan do të rishikohet. Do të donim që rishikimin fillestar, pra inputet fillestare nga institucionet e linjës, në bazë të kësaj metodologjie që ju do ta përgatisni dhe do ta konsultoni me ne, ta bëjë qeveria dhe Ministria e Integrimit Evropian. Kreu i grupit kuvendor opozitar Gramoz Ruçi, duke konfirmuar vullnetin politik të socialistëve për të qëndruar paktit, kërkoi të njëjtin qëndrim edhe nga shumica. Jemi serioz për sa i përket reformës zgjedhore, reformës parlamentare, reformës në media. Të tjera, ato që kanë të bëjnë me reformën administrative, me shtetin ligjor, me luftën kundër krimit, kundër korrupsionit, drejtat e njeriut, sigurisht që janë, ne do kini të gjithë kontributin tonë, gjithë mbështetjen tonë, por janë detyra shtëpije të mazhorancës. Grupi i ngushtë i punës, socialistit Ditmir Bushati, ministrja Bregu dhe deputetja e PD-s Mesila Doda, do të ndërtojnë kalendarin e planëve primit, ndërkohë që do të ketë ndarje të masave që do të zbatohen nga institucionet qeveritare. I pranishëm në Komisionin e Integrimit ishte ambasadori BE-s në Tiranë Etore Sekuj. Ai tha se bashkë me garanci për ndihmën e KE-s, do t'i përcjellë frymën konsensuale të diskutimeve në takimin e së martës. Komisioneri Lajçak: "The readiness of the commission to be of help." Bashkimi Evropian do t'ju ndihmoj, por kjo është një çështje juaja. Ky vullnet politik duhet përkthyer në hapa konkret, se përndryshe nuk mjafton. Drejtori i përgjithshëm i zgjerimit Stefano Sanino u dërgoi këtë letër ministres së Integrimit dhe kryetarit të Komisionit Parlamentar Ditmir Bushati, përmes së cilës kërkon ndërtimin e një agjende të përbashkët qeveri-opozit për të përshpejtuar integrimin e vendit.